Par, çfarë janë fibrat në fund të ditës? Fibrat janë një nga komponentet më të rëndësishëm ushqimor, janë substanca organike të cilat kalojnë të pashpërbëra në trupin tonë, bëjnë pjesë në familjen e karbohidrateve dhe ndryshe nga karbohidratet e tjera të cilat shpërbëhen deri në molekulën më të thjeshtë glukozën, fibrat nuk shpërbëhen. Fibrat i kemi të dy llojeve, kemi fibrat solubile ose të treqme dhe fibrat insolubile ose të patreqme. Të dyja këto kanë funksionet e tyre, për shembull tek fibrat e treqme kemi të bëjmë me pektinat, me galaktomanet, të cilat i gjejmë përgjithsisht tek frutat, tek perimet, ndërsa fibrat e patreqme përgjithsisht përbëhen nga celuloza, hemiceluloza, të cilat ne i gjejmë më tepër tek drithrat apo tek perimet me fletë të gjelbërta, tek frutat e thata, dhe të dyja këto kanë funksionet e tyre.